Pas reagimit e ambasadave, lidur me deklaratat publike të Lulzim Bashës, PD zyrtare akuzoi News 24, Balkan Web dhe gazetën Panorama se kanë dezinformuar. Zoti Lulzim Basha një ditë më parë ka falenderuar për bashkëpunimin partnerët të ndërkombëtar për inicjen e punës së reformës zgjedhore. Keq informimi bëhet thjesht dhe vetëm për interesat të një grupi që nuk e do reformën zgjedhore. Të hënën, kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha u shpreh para kamerave se fal mbështetjes dhe ndihmës së ndërkombëtarve. Pala tjetër, pra Partia Socialiste, ishte e bindur që të ulej në një tryezë me PD-n për reformën zgjedhore. Në bashkëpunim me aleatët strategjik të Shqipërisë, Partia Demokratike si udhëse e këtij procesi në kuptimin thelbësor të fjalës, ja ka dalë që të bind palën tjetër për të nisur punën në komisionin bipartizan të reformës zgjedhore. Detajet besoj do të bëhen shumë shpejt publike, por unë duhet të falenderoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, Britaninë e Madhe, që kanë ndihmuar jo thjesht opozitën, Partinë Demokratike në këtë drejtim, por edhe një interes publik të jashtëzakonshëm që është shkatrimi skenarëve për të zvarritur edhe një herë procesin e reformës zgjedhore. Basha në fjalën e tij falenderon faktorin ndërkombëtar me ndihmën e të cilit, siç shprehet, u arrit bindej Partia Socialiste të ulej në tryezë. Nisur nga kjo deklarat, News 24 ju drejtua tre ambasadave, asaj të SBA-s, BE-s dhe Britanisë së Madhe për të konfirmuar nëse kishin patur rol bindës apo ndërmjetësues në rinisjen e punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Në pyetjen e News 24 citohet me korrektes deklarata e Bashës dhe më pas ju kërkohet ambasadave të konfirmojnë nëse kanë bërë ose jo ndonjë ndërmjetësim. Zoti Basha, pas seancës së sotme plenare, në një deklaratë për mediat, njoftoi se me ndihmën e ambasadës suaj ka bindur Partinë Socialiste që të arrijë dakordsinë me Enkelej Dalibeajin, bashkëkryetari i reformës zgjedhore, për reformën zgjedhore. A mund të konfirmoni nëse keni ndërmjetësuar ju dakordsinë që Lulzim Basha pretendon se është arritur mes Damian Gjiknurit dhe Enkelej Dalibeaj? A mund të na jepni detaje mbi negociatet e zhvilluara? Kësaj pyetje të tre ambasadat ju përgjigjen se nuk kanë kryer asnjë ndërmjetësim me spalve për këtë çështje. Madje nuk përmendën asnjë ndihmë të dhënë për arritjen e dakordsisë, siç u shpreh Basha. Në përgjigjen e tyre, ato i qëndronin kërkesës për dialog mes të gjitha palve dhe për zbatimin e rekomandimeve të Odirit. Por edhe pas këtyre përgjigjeve, Lulzim Basha vjoj qëndrimin e ti duke ripërsëritur mirënjohjen e ti për atë që e cilëson mbështetjen që partnerët strategjik të Shqipërisë, SBA, BE dhe Mbretërie Bashkuar, si edhe OSBE Odir, i japin procesit të reformës zgjedhore në Shqipëri. Fal edhe kësaj mbështetje, pas një periude të gjatë heshtje, Komisioni për reformën zgjedhore pritet nis punën së shpejti, shkroi Basha në Twitter.